Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i kërkon shqiptarëve të ndalojnë kërcënimet. Sipas kreut të shtetit serb, Shqipëria e Madhe është një nga kërcënimet më të shpeshta, por Beogradi do të përgjigjet në mënyrë paqësore për të mbrojtur popullin. Sot jemi të kërcënuar me formimin e një Shqipërie të Madhe, por është detyrimi jon të jemi paqësor dhe të kujdesemi për njerëzit tanë në Kosovë dhe Metohi. Mirë po ju them qartë të gjithë atyre të mëdhenjve dhe të fuqishmëve se nuk jemi aq të dobët sa ishim. Unë thjesht u kërkoj atyre që të mos na kërcënojnë, të mos mendojnë se Serbia është thyer dhe se nuk do të ketë forcën për të u përgjigjur. Thjesht ju lutem fqinjve tanë shqiptar, mos na kërcënoni. Presidenti serb ka përsëritur edhe një herë se nuk do të njohë kur Kosovën. Dhe unë do ta përsëris aq herë sa të jetë nevojshme. Nuk ka asnjë mënyrë që ne të njohim Kosovën. Ne nuk kemi nevojë për atë njohje. Ne kemi nevojë për një kompromis, kemi nevojë për përmbushjen e të gjitha detyrimeve që ne dhe Prishtina kemi ndërmarrë. Por në të vërtetë, vetëm ne i kemi zbatuar ato. Teza për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën është artikuluar gjatë fushatës zgjedhore të 14 shkurtit.